Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjekja je purdhër, mos hani më bërek, ajo që farë ndodhë do jutë më roj. Psikologja turke, Neila Afqi, ka bërë një deklarat në të cilë një ka që ditur, por edhe friksuar të gjithë. Ajo ka thënë se bërek undikon negativisht në zhvillimin e trurit. Këtë deklarat ajo e ka bërë gjatë seminarit me tem, munges vë të qregullimit hiperaktiv. Më tej, psikologja ka thënë se ushqimet me sheqer të tepërt dhe karbohidrate janë duke ndikuar negativisht në zhvillimin e trurit. Më tej, ajo ka thënë këtë fjalë. Gjdo loj ushqime si bureku apo bugacja, ndikon në masë të madhe në qregullimin e hiperaktivitetit, dhe mungesës së vëmëndjes. Byreku pengon zhvillimin e trurit, ndërsa sheqeri me energjin e tepërt që jep në mënur negative ndikon bitrurin. Parelemërimi i ekspertëve që të mos të ha një kur këto ushqime. Do shta duhet të mendoni dyherë, herën tjetër kur të blini diçka nga supermarketi. Ekspertët e sigurisë ushqimore, Kanë zbuluar katr ushqime të shitura në raftet e supermarketeve që ato nuk do duhet i një kur. Në fakt disa prej tyre mund t'ju habisin. Kali Kniel, një mikrobiolog në Universitetin e Delaware dhe Dr. Brian Lee, një kimist ushqimor me bazë në Washington dhe konsulent industrije, zbuluan se cilat janë këto katër ushqime. Lakra e pa përpunuar, nëse lakra është preferuara juaj në për iqe, duhet të dini se rezicjet mund të jenë më të mëdha se përfitimet. Nuk është e nevojshme të shmangën e ato plotësisht, por ato mund të jenë baza për mbërshtimin e baktereve si salmonella dhe e koli si pas qëndrave të shëba për kontrolin dhe parendalimin e sëmundjeve. Si pas të ekspertëve, kjo ndodhë kur lakra konsumohet e pa përpunuar. Ata rekomandojnë avullimin për të vrar mikrobet dhe për të zvogëluar rezikun e helmimit nga ushqimi. Qumë është i pa përpunuar, i pa pasterizuar. Nëse shihni qumë është të pa pasterizuar për shqitje në dyqane ushqimore mos dhe blini, ka shumë njërës të cilët të reklamojnë qumështin e pa përpunuar për thjesht nuk ja vlen të rezikohet, sepse ka shumë patogen që janë endet të gjallë në atë të qumësht, veçanërrisht nësa i vjen drejt për drejt nga një fabrik. Administrata e ushqimi dhe barnave gjithashtu, mbërshteti këtë pikpamje pas të qumështi, i pa përpunuar mundet të shkaktoj së mundet të tila si salmonella, e koli, listeria dhe kam ti lobakter. FDA gjithashtu vuri në duke se pyrja qumshtit të pasterizuar mund të jetë veçanërisht e rezikshme për ata me sistem të dobët imunitar të dopsuar, fëmi të moshuarit dhe gratë shtatë fruta ose të perimet e prera para prakisht, edhe pse mund të pëlqej komoditeti i marjes të një tasti me fruta, ose perimet të prera para prakisht në fakt, mund të mos tjeta që mirë për shëndetin tuaj. Ekspertët të rekomandojnë lari në produkteve të prera para ngrënjes. Gjithashtu siguroni që fruta dhe perimet e prera para prakisht të qëndrojnë tëftota dhe tindani nga mishi pa përpunuar, shpendot dhe ushqimet e detit që mund të jenë në karocën tuaj ushqimore. Ekspertik njëllë lëshojë gjithashtu një parelemërim të veçantë për pri e prine prerë duke thënë sa ta janë më të prekshëm ndaj ndotjes. Arsyeja e parë është pierë pra të rritë në tokë që do të thotë se mundën të thithin ujnë ndotur gjatë procesit të rritjes dhe madje mund të jenë në kontakt me jashqitjen e kafshëve. Lëkura e frutave gjithashtu mundë të përmbaj baktere. Ushqimet e nxehta. Ushqimi i nxehtë i cili serviret në përmesa duhet të mbahet gjithmonë në temperatura të larta. Ekziston një zonë rreziku ku ushqimi mund të hyjë nëse lihet në temperaturën e dhomës për 2 orë. Bakteret mund të shmohen me shpejtësi në zonën e rrezikut. Nëse sistemi i ngrohjes nuk funksionon siç duhet, shmang një ushqimin e nxehtë por nëse dhe mbajt mbi temperaturën e duhur atëherë, ju mund të konsumoni sepse nuk mund të kontaminohet. Ushqime të fërguara shpesh konsideroar një më kadë ndonës të janë të vështirja për të rezistuar, por pavarësisht kësaj të gjithë bjën dë që ushqimi më e shëndechëm, kur gatuet në avull, zihet ose piqet, është më i miri. Studimet shkencore kanë konfirmuar se fërgimi i qumshtit rrit nivelin e indyrave dhe kalorive që ju i konsumoni, veçanërisht në rastet kur ushqimet lyhen me thërrim buke për para skuqes, fërgohen në temperatura të ulta ose fërgohen një shumë ushqime në të njëjtën ko dhe në të njëjtën tengjere. Kjo e fundit, ulë temperaturën e vaj dhe një gjëjt t'ilë, rritë sasin e kohës që duhet për skuqen e ushqimit. Rridim sasia e indyros e përthithur në ushqim gjatë gatimit, një kohës të ishtë rritë ndjeshëm edhe rezdiku e shfaqeve të shumë problemeve shëndetsore. Obeziteti Ushqimet të pasura me indyra kanë shumë kalori. 1 gram indyra ofron 9 kalori, Ndjeshëm më shumë se kalorit e ofruara nga njëjt asasi, proteina apo karbohidrati. Nëse ha një ushime të fërguara regullisht atë her që të bëhen i mbi pesh janë shumë të larta. Një studim i vitit 2013 i publikuar në revistën Nutrition Metabolism and Cardiovascular Disease, zbuloj se konsumimi i ushqimeve të fërguara më shumë se 4 herë në javë rritë rezikun e shfaqës së obezitetit ndjeshëm në krahastim me ata të cilët konsumojnë ushqime të tilla më pak se 2 herë në ditë. Sulmi në tru. Sulmi në tru është një nga sëmundjet më të përhapura në vendet ku konsumohen shumë ushqime të skuqura. Nëse konsumohen një ushqime të tila të pakten, 6 herë në javë, gjasat e sunmit në tru rritë në 21% në krasime njërzit, që i konsumohen ato më pak se një herë në muaj. Nëse e fërkoni një ushqimin tuaj në indyra të ngopura si qenë gjalpi, dhjami, ose vaj arës të kokosti do të jeni, edhe më të predispozuar që të keni kolesterol të lartë dhe të vuani edhe nga së mundjet e zemrës. Diabeti Një studimi publikuar në Diabetes Care në prill të vitit 2011 kishtë zbuluar si pas një studimi se konsumi regut i ushimeve të skuqura është i lidrë në mënyrë të drejt për drejt me diabetin e tipit 2. Një studim tjetër i publikuar Në revistën Nutrition and Food Science bënd të ditur se gratët cilët hanin ushqime të skuqyra qdo dit kanë më shumë gjasat të vuajnë nga diabeti se sa ato që hanë më pak ushqime të tila. Sëmundjit e këqia Kufizimi i sasive të ushqimeve të skuqyra ndihmon në ullin e gjasave të shfaqe së sëmundjive të këqia për shkak të prostatës. Njërësi që njëherë në javë hanë ushqime si petula, peshk, pul, ose patate të skuqura, gjithashtu kanë treguar një rezik më të lartë dajë sëmundjeve të prostatës, të sëmundjeve të këqia në krastime ata që hanë ushqime të tila më pak se njëherë në javë. Mirë po, këto informacione nuk kanë përqylim të zëvëndësojnë, i lache të përshkruar nga mjeku, paras të të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilojni më parë me mjeku në tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.